Si ku do në vend edhe në Durrës është festuar 110 vjetori i shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Me këtë rast, kisha ortodokse Shën Asti në Durrës ka kryer shërbesën e lavdërimit të flamurit. Besimtarët kanë ndjekur këtë mesh të veçantë sot që theksin e vë tek flamuri dhe shpallja e pavarësisë. O Zot që bekon dhe shenjtëron, ti bekoje flamurin ton dhe shpëtoje shtetin ton dhe popullin ton nga çdo rrezik dhe shtrëngic dhe drejtoje në udhën e dritës, së lirisë dhe të përparimit, nën hijen tënde dhe vlerësona ne të pavyerit të kremtojnë këtë ditë të lavdruar me nder, shëndet dhe ditë gjata, kudo dhe kurdo. Se ti e Perëndia, mëshirë plot dhe njëri dashës, dhe ty të dërgoj lavdi, atit dhe birit dhe shpirtit të shenjtë, tani e për erë dhe në jetë të jetëve, ishin këto fjalët që shoqëruan lutjen e ditës së sotme. Dërsa, klerik Spiro Kostoli përcolli urimet e kësaj feste. Në vitin 1912, me 28 nëntor, Shqipëria shpalli më vetësinë e saj nga zgjedha dhe sundimi shekullor otoman, duke fituar pavarësinë e saj dhe që nga ai vit në të gjitha kishat ortodokse kryhet doksologjia e flamurit, duke lavdruar dhe duke falendëruar Perëndin për gjitha bekimet dhe mbarësitë që na jep, që ky popull të bëjë një jetë sa më të qetë, sa më të begat, edhe me paqe në udhëheqjen politike të vendit. Gjithashtu këtë ditë neve lutemi për të gjithë ata martirë, dëshmorë të kombit ton të cilët kanë rënë fli për fe dhe për atë dhe këtë e themi në çdo liturgji ynore, të gjithë ata që kanë rënë fli për fe dhe për atë dhe, Perëndia t'i kujtojë në mbretërinë e tij. Kështu që sot lutemi për shpirtrat e të gjithë atyre që dhanë jetën e tyre për mbrojtjen e këtij vendi, për ruajtjen e këtij vendi, të atdheut ton të dashur të Shqipërisë, si dhe për të gjithë ata që jo vetëm në kohë luftra, por në çdo kohë kanë rënë për të mirën e këtij vendi. Lutemi që gjithë shpirtrat e tyre të kenë preje pranë Zotit bashkë me dëshmorët e besimit. Gëzuar dhe përshëndetje të ditë të madhe dhe të rëndësishme për vendin tonë dhe festa të bekuara dhe të gëzuara të gjithëve.